Një mërëma dhe mirë sërdët në emisionin pa censur. Jam sot në selin e partijës Socialiste, të cila po kërkon një mandat të katërt me fillimin e negociatave për antarësim në bashkimin e Europian. Me mua sënë është sekretari për gjithë i partijës Socialiste, Blendi Klosi. Falem dhejtë të të klosi, shenë me mua sënë të. ju, falem për ndjekin që i bënë i politikës, në dërësh njën e mirë së selin e partijës Socialiste, Me një komend që në mandatin tonë të kadrë në duham të plocen gjitha kushet për qënë pjesë se bashkimit e Pja kërkojmë që në 4 vitet që do të vind të bëjmë gjitha reformat e mundshme që të transformohem nga pikpame administrative, juridike, parlamentare, po ashtu, por edhe institucionet të gjitha institucionet e këti vëndi që tjenë në përputet plot me standartë dhe bashkimit e Europian për të bërë të mundur që... Në për të, pak, të, që, të mbarë i pyrtin, sepse asta filloj ma ndihem, po mështë... Jo, vedem se e kuptova që ishte në sensin e kërkojmë të bëjmë fushat në vërmjet të antarësimit. Nuk, këtë dojë atë komentoja. Por, apo por doret ky proces si një kartë elektorale për të marr mandatin e katërt, sepse këtu qoftë dirama, nuk ka mbaruar, kanë punuar mandatin e katërt sepse do të integrohet Shqipëria Bashkimin Evropian. Po nuk është kartë elektorale, me jetë është padyshim, ë një moment vlerësimi, është një vlerësim. Pra është një nga ato vlerësimet që nuk as nuk manipulohet dot, por as nuk bëhet si thuaç për Është një vlerësim i cili natyrisht ndikon në opinion, ndikon në perceptiv, ndikon besoj dhe në votën e njerëzve. Fra, qëfar duhet votojmë? Një forcë politike që reformon Shqipërinë dhe plëtson standardet e Europiane, një forcë e cila vlerësojnë nga partnerët e Europiane, apo duhet vlerësojmë një forcë e cila djegë për shumë vukarikit e parlamentit. Pa që pa, ndikon në fushat të ka dhe kratë. Po, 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 tjetër. Pra është forta që firmosi më rështë të stabilizimat të të cimit, liberalizoj viza, dhe atë kohë keni blokuar për të thënë ta, procesin e integrimit. Nuk keme djegur karikët, nuk keme djegur karikët, nuk keme blokuar procesin e integrimit. Ka qënë një histori që, pa të shim, në 33 vjetë, ka për pjekin nga të dy akrat, për qënë në, në, në progres në raport në bashkimin e Europian, por Fakti është që të gjitha gjërat pozitive në këtë proces, që nga poddone, që nga iniciativa e Selanikut në 2003, dhe më pastaj, të gjitha ka ndodhur në konë kur ka qeverisur partia së lista. Nuk e duam këtë debat, sepse thash kjo arritje është për gjithë Shqipri, po me qënëse e përmëndët, të gjitha veprimet ka ndodhë në kohën e Parti Socialist. Ajo që vura reun gjatë gjithë aktivitetit datës të datës 15 e torë 16 e kur u hapo negociatat për andarësimin, ishte mungesa opozitës. Dhe më kujtuaj që në vitin 2006, kur partia demokratike në qeveria të herë, firmosi marveqën e stabilizim asocimit kishtë dhe përfajsuës në, në grupet parlamentarit të Parti Socialiste dhe të lësejës. Pse më ngoj kjo mesaj këtë herë? Pse s'kishtë e përfajsu e së opozitës? Në... Dë tishtë e patëshim shumë mirë që tishtë e një takorëcije për bashkët edhe me kolegët të cilët kanë zhjetë një rrugë krejt tjetër në të bërit politikë. Asë nuk e thonë, asë nuk e përshëndesin procesin, asë nuk e thonë se... Në kanë përshëndetur, atë ditë. A në ditë të vetë mja përshëndetje që erdi nga balkoni, ishe që, që këtë të pundu të këshë më bërë një vitën për para, për është ju e një ramë. Kjo ishe përshëndetje. Jo, ishte dhe një që... deklarat pra. në emërë partijës demokratike zë Tabaku, në kuvëndin e Shqipërisë. Por gjithës të pra, pra. përshëndetje, për pra. të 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 edhe kompromisin për të hecu për para në gjirat saktuar, pa të do të ishin aty dhe do të mërnin pjesën që i takon nga kjo, më, kjo moment i rëndësishëm për Shqipërin. Por tani, thash, është shumë e vështirë që të gjesh me këtë komunikosh në grupe dhe opozitës, është e vështirë të gjesh se kujtë ata i besojnë për të që qënë pjesë e kësa e marveshe. Dhe, dhe kun, gjithë situata... Po, përdi zjedo para një muaj, dy muaj, po, e gjithë të seme këto se bisedurës? Po, ajo ishte një moment që i intereson të dhe palve pra përcaktimi garës dhe regulave të garës. Po, dhe, kjo është që i intereson më shumë se sa dy palve intereson. Po, nuk e di, nuk e di a duan ta mbështesin këtë gjë dhe dyshoj se Partia Demokratike do të mbështesi këta avancim duke i quajtër, si që ju e njësët pytën fillim që kjo është një benefit politik për Edi Rama dhe qeverinë socialiste dhe pa dushim është një vlerësim për Edi Rama dhe partinë dhe, partin dhe qeverinë socialiste dhe nuk duan të jenë pjesë e, këti, e këti momenti pozitiv për uh, majorantën. Dhe i tani me votë, kjo s'ka ndodhër, mos po të regojnë me jashë përse që me opozitën? Pra ata kanë, kanë votuar, pa, gjithë shka e është dashë për integrim. grimë. Në flasim shumë pak orë, në basi ka ndodhër a i që ndodhën parlament edhe ditë në e në të, të, të fundit, ditë në seancës, ku Jo vetëm pati një përplasje absurde me përponojnësit e gardës, jo vetëm pati tentativë për të prishur sa antësën plenare. Dhe dhe një debati përreventare është djegje e karikeve, që është një, një gjare uh, uh, aisa uh, që sharake, por aisa dhe trajgjike. Por ajsa, fejt, nuk në nuk nëshon shumë, shumë nga rajja që ndodhët dhe kërë kërë është t'ju në opozit. Kër në kërë kemi qëndë në opozit, pa dëshim kemi bërë protes. Që kemi një Me tjetërin brënda në parlament. As njerë, nuk të din që Jo, as njërë, nuk ka ndodhur kur që grupet parlamentare dhe kam një eksperiencë modeste në parlament, por dhe ju keni një eksperiencë gëgjatë gjatë, gjatë në ndjekin e jetës parlamentare, s'ka ndodhur kur, po as njerë që deputetet t'i pengonin rrugën njëri tjetërit për të bërë uh, jetën të tyre politike, s'ka ndodhur kur In në parlament dhe kjo është... në kënë e kjeri, klosit dhe janë rrahur deputet në kuvonën e Shqipërisë. Si janë raur, dhe ka... në koridore kemi parë me kamerë. Po pra, një njare, një, një njare, po, një njare, se një sekundë. Në parlament pra, janë vrarë deputet, putet, kë janë qëlluar me armë, po, po. Po dhe akord, pra. Ska në si. Edhe njerë po ju themë, ka asarime në dërmjetë dy deputetve, të cilat janë në base njërzore, për politikë që të blokosh hyrin e deputetve nga deputetet, nuk ka ndodhur kur thash, nuk jam kundra opozitës, opozita e zgjedh vetë, nuk jam kundra protestës, protestin e zgjedh forca politike se se mendonë se merë më shumë vota. Nuk themun pëse e bëjnë ata shumë, e mendojnë ata, që po djegin ka riket, mbledin më shumë vota. Dhe është një mënyrë e tyre të menduarit politikisht. Pra nuk është një mesaj që er, nuk ishën qatë bëndet, dojnë ka nuk është kishën ftot, a ditën dezën ka riket, dojnë ka për të nëgrojnë. Ata i dojnë ka qartës për të reguar që ne do i vëmë flakën këti parlamenti, ata mendonë se kjo ju sela atyre më shumë vota dhe e bëjtë. Por ndërkom, ju, ju mendoni që nuk ka vëndë në këtë politikën ka që të ashpër që kemi në këtu, për të bërë një pakt komtar për integrimin, pra po, që ju të uleni me opozitën të gjeni nuk, një të përbashkët, po, po, apo si e mund tjetë më komode vetëm, kështu të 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 Integrimi nuk është një proces që i takon një forë politike, Integrimi i takon shqiptarë, sepse finalja është bashkimi Europian. Pra ndaj, si që thatë, kur ishte problemi kodit elektoral, ku shprejnë dhe interesat dhe të, forse, të gjitha forësat politike, pati konsensus a i kodu miratua. Pra, ka, ka shumë... Se konsensus në gjithmonë buron nga i që ka fuqin dhe të madhe. Që në këtë rast është partijen socialista. Qëfar të pritet një nga partijen socialista? I ka bërë pra, të gjitha të tesat... Apo ta marrë pësëja një po ja pra, iniciativ si për një po, pakt komtar me këto po ja, po përshet që kemi, me këto që i vëzjarë po pra, parlamentit. Ja, e shikoni... Jo, ma ta që i vëzjarë në parlamentit nuk besoj të duhet të ketë komunikim. Po nuk është ajo, po zita, dhe ju e dini... Kjo është të e madhe të pakëtën, nuk e kanë këtë në për partinë demokratika. Vëprimi, Djeger, njërzit ata janë, por njerë silen si qënq, njerë silen si intelektual, pasen silen si piroman. Me piromanët ne nuk keme, me ato pjesë të dimensionën të tërë piroman, nuk besoj se duhet ketë komunikim politik. Pra, dagorëcia vjen kur ka uh, veprime që t'javën mundësi për dagorëci. Dhe dagorëcia vjen kur atatë marim pjesë në komisionet parlamentare, të bëjnë jetë normale parlamentare, të kesh mundësi që të negociosh për ligjët saktuar, për vendimet saktuar, dhe atërishë, në komision CIA, komisionit uh, Fatmir Gjafës, që është një komision vetëm për reformat që në në marrë shtetë shqiptarë në luftën kundur korupcionit. Pra, ne nuk mundet që për këto reforma dhe për këto urgjens që ka Shqipëria të etë si për parë, ne të bëjmë sirje dhe të presim dhe i të ketë një konsensus nga se dim se kush. Po, po, a mund po të bërë një vetëm është pyritja, sepse kur të vivë punat e disa ligje, ju si keni votat. Naturishme, nuk diskutohet. me këtë të bëjmë. Bon. Ne nuk duham të bëjmë, ne nuk duham të bëjmë gjëra që ti bëjmë dhe të thotë të e bëri pësea dhe kashë. Ne duham që gjëra të bëjmë me konsensus përsej për ketë reforme parlamentare, atyre kodeve që të më nërëtojmë se se si reformohet një institucion apë tjetë, kjoj të akonë qeveri, se dhe gjithë qeveri merë votat për këtë punë. Ajo që s'na në lehojt është që të bëjmë hapa pasë. Ajo që kërkojt është të ketë pa sa më shumë, kohezion në veprimit do merë, në kuadrë të heces për paret për qështë bashkimit kam. Po, me sa duket dhe me sa kuptohet, nuk ka një, asë një loj vullneti nga opozita shqiptare që tjetë pjesë e një bashkëmim. Dhe e thash, nuk është kjo një situatë që e përmendoj një ose mendoj një, atë e mendoj qartë dhe kanë zjedur këto rrugë për të bërë uh, politikën e tyre. Ndërko, jave në të ja ardhë, shumë pas disa ditësh, Partia Demokratike, grupi saj parlamentar, do tjetë në Strasburg uh, për të ngritur, për të ndërgjëgjësuar Parlamentin e Europian, për gjëndjen politike në Shqipëri, për cilën ata kanë pak në i sitë të tyre. Të të uh, duke njësur me mosbatimin e vendimin e gjukatës kushtetuese dhe me mosbesimin e fort që kanë të këzgjedjet, të kë, uh, përgatitja e zgjedjeve. A e Kjo lej proteste, kjo lej nërgjëqësimi që kërkon të bëjë pëdëja në Strasburg apo Bruxelles, besu e shmërin e qeveris se është një partneri besu e shumë për të bërë zgjidhet lirat në dërshme si pa standarteve demokratike. Na, shtrua disa që është e brënda për suaj, e para do bëjmë protest në Strasburg, është tash pjesë e politikës mënyrës të bëjmë politikë. Përsa e përket pasaj asaj që do blokojnë rrugën, në do blokojnë edhe hyrën e erodeputetve në Bruxelles, nuk e di si e kanë zgjedhur, mund ta kenë menduar që do të Kjo është për batutë, besoj. Jo, nuk është, jo, s'është çfarë, po pse që ka për batutë? S'ka nevojë të bllokojë rrugën e eurodeputetëve. Po pse s'ka nevojë? Po pse bllokojnë rrugën tira, e Tiranës dhe jo? Deri në... është i opozitës, kështu që nuk ka për Po dakor, do të shkojë te zoti Beleri me ata dhe të bllokojnë bashkë me karrige rrugën e europarlamentarëve për të Po çëllimi që ta bllokojnë. Po çfarë qëllimi ka Shqipëria është që ngrenë, sepse nuk besohet se mendojnë që duke vonë karrige do bllokojnë jetën parlamentare, por Po, po pavarësisht formulës. Po, nuk ka përqyër, jo nuk është batut farë, jo në nuk është batut farë. Oke, okay, nuk e disë që nga organizonë. Në ka përqyër që dhe ka në sukses në djegjën e karikët, djegjën e karikët në hyrët të parlamentet e Europian. Në mundet ta bëjnë, se Monde nuk e disë që ta bëjnë, bëjnë. Por ama nuk e bëjnë, se dhe këtu besojnë se ka në në logikë. Por puna është që të uh, marrin konsensë në shumicës, dhe shumica në parlamentare europiane foli me nëmërmjet procesit negociata në bashkimin europian me Shqipërit. Nuk kanë do një efekt Kjo, për të unio? Jo. jo, ka efekt për të kuptuar se ku jemi, një? Jo, s'ka efekt për bërton. Ka, jo, nuk ka asë një efekt në e, atë rrugë që Shqipëria ka zjedur drejt bashkimin europian, por në rrasë se do të kuptohet si një protest për e curin e qeverisë shqiptare me bashkimin europian, besoj do tjetë një mesaj shumë negativ për gjithë. Në fakt, ata po shkojnë ti për kërkuar një qeveri teknike, një nga kërkesat që do të bëjnë një. në Strasburg apo në, në Bruxelles. Si po do ta shpjegoj, të ju jeni një ju jeni po. një gazetar më shumë përvojë për dhe shemble. e kuptoni. Për shemble. si do të kuptohet kjo gjë? Për shembull, argumentat e tyre të janë që në përgjimet e SKAI ECS-s ka antar grupi parlamentar të Partisë Socialiste po. apo eksponent të saj që kanë dalë në përgjime me krimin po. organizuar. Ka deputet që kanë dhënë dorëheqjen nga mandatet e tyre po. për shkak se kanë dalë në situata të ngjashme, jo të pëlqy po dëshirsh me për zgjedhjet oh. dhe të përmendni për shembull dursin. Ka disa deputet Durrsi që ju kanë ndodhur apo që janë të lidhur me korrupsionin në hetim apo të dënuar për korrupsionin. Këto ata mund të shtrohen dhe mund të duken uh, argumenta të besueshëm për të ulur apo për të, pra, të kërkuar një qeveri teknike. Shumë mirë. Pra, e, gjithë kjo që ju thoni, natyrisht ka shumë pa vërteta brenda, por s'ka rëndësi, ju e thoni si çështje. Jo, këto janë fakte që kanë Jo, nuk është fakt, nuk keni as fakt për këtë fund ju thoni. Fakte që kanë deputet të PS-së në Sky ECC? Keni një rast konkret? Apo keni të ka... gjuar të që themë? Jo, Kur të dalë në rast konkret? Kur shë rast konkret? Rahman Raja. Po të akor, pra, nuk është më deputet e partijës. E pra, po ka një qërdojë, dhe përkë për ka, është dënuar për korupcion. Po pra, po, nuk është. I fundit fare ishte deputet e po, tjetër i dursë të jurgisë shërbja. Në që ka të një jurgisë shërbja, por për e o prapë është... Po nuk është një qërështë e spakut. Po pra, është një qërështë e spakut. Po, po se ka të ndërë një jurgisë shërbja edhe pse ju e, e përpijin të amikësoni gjënë, nuk ka asni lidhe me pra, një, dhot, une, këtë sërë. Pra, shfar do të thonë? Unë e kam fjallë të të kisa argumenta që përdoj opozita, përdojnë opozita, për të vëndonë në dëshkërin të integritetin e po pra, zhjetive dhe kërkimin e qeverisë teknike, Pra, të shfar kërkon, të uh, shfar përpijit të thotë opozita, që mazëranca ka ngritur një sistem që quet reforma në dreci, që quet institucionet reforma në dreci, për cilën me vullnet ka bërë këtë që ju thone, e cila ka dhe rezultat, Pra ka një grupë qështjesh, që janë etuar nga organet e pavarur atë drecis, që edhe me gjithë se kanë qënë përfshirë njërës të majorancës, prap gjukimi ka qënë i drejt, ata njërës janë gjukuar, janë dënuar një pjesë në të tërë, të, janë në proces e timi një pjesë të tërë, të të, pra nuk ka i proces që blokohet. Dhe kjo, në kur të shkojnë këta në Strasburga, në Bruxelles, kjo nuk është një negativitet për majorancë, është pozitivitetë. Por ama të thua që tani duham qeveri teknike, se ne nuk fitojmë do të me Edi Rama dhe me partinë socialiste, kjo është tani komplet e palogjikshme. Pra, edhe unë se kuptoj si e thonë, edhe si e trumpetojnë. Pra ka zero shanse një qeveri teknike? Po zero në absolut, sepse uh, gara bëhe ndërmjet Edi Ramës dhe Sali Berishës. Kush dhe jetë kërëministri e arshëm i Shqipërisë? Pra dhe jetë Edi Rama, përvejsu si Parti Socialiste dhe kryetari Parti Socialiste, që ka drejtuar Shqipërinë këto 12 vjetë dhe ka pasur një sërë arritjesh e fundit kjo që ndodhi në datën 15 të torë, dhe që ka një akses tjerë zakonshëm në dyrë dhe bashkëmjët Europian, dhe po e cënë dhe reformat e bëra nga Edi Rama dhe qeverisja ti po miratojnë nga partnerët Europian, apo dhe jetë Sali Berisha, Kryetari i Partisë, zyrtari i Partisë Demokratike, një person nën grada, e shpallë në nën grada, jo vetëm nga Shteti Bashkuar i Amerikës dhe nga Britania e Madhe, po me zero kontakt nga gjith të gjithë partnerët e Euroatlantik të Shqipërisë, i cili tashmë ka dhe qështet e ti në këtë drecinere, dhe është përfajsu si asaj forci që kërkon të mari ë, qeverin në basë zjedet e 2014. Pra, këto janë në garat, kjo është gara në Shqipërisë. Atë, të kare të të një për me Edi Ramën dhe unë basim. Kështë i një Edi Ramën një, që tjetë një qeveri teknike që në base ne kemi shanse për të fituar. <tistiso> të bëj një pyëti për të qarë më shumë, më dërhoj që vë mundi një fjallin që thatë pak më parë, që ju nuk e dini pëse da dorheqen Jurgis Shqyrbja. Pse da dorheqen Jurgis Shqyrbja? Jurgis Shqyrbja da dorheqen për, si bas deklaratës ti, qartë për së shëndetsorë, dhe për ndjekur një proces që si tashma i për ndjek vetë, pa ngarkuar uh, grupin parlamentarit për të socialistë. Nuk është si pati i ndëtyrim një kërkes nga Ana juaj, nga Ana parti socialiste për të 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 që? të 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 janë hapur fjalë që partia socialiste është në bisedime me disa aleat partiz demokratike për zjedhjet, A, aleat aktual, si për me partina Agrarë ambientaliste të zotit duka, është e vërtet kjo? Pa nuk mund bëjmë një bised në një televizion, ndërur, televizion ndër, në deruar bazuar në fjalë të përhapura. Partia Socialiste ka zgjedhur nga 2017-a që jemi alat me qytetarët të thjesht dhe, dhe zakonshë shumë të zakonshëm të këtij vendi. Na ka dalë jashtëzakonisht mirë dhe besoj që kjo parti të dëshmoi forcën e saj dhe i dha shumë energji pozitive vetes saj kur shkëput nga gjithë ato debatet se se si ndërtoheshin koalicionet, si negocioheshin koalicionet. Kështu që nuk kemi asë një shqecim për gara në 2025, dhe shkojnë... Nuk shqecim, por, por a jene në bisedime për të për një... Nuk ka asë një bised uh, zyrtaret Parti Socialiste, asë një vendim... Asë jo zyrtaret. Dhe uja thash, televizion një e shumë inderuar... Në gjurimet ka në rëndësi. Po pra, televizion një e inderuar nuk mund ndërtojnë në bastë uh, atyre që farë dëgjojnë për koridorë. Po në seruar. Po duhet që rëpë e o themë, që partia si pra socialiste ka, ka zgjedhë nga 2017-a, të jetë në alëhamës vetëm me qëvëtarët. Ka një vendim zlurëtarët partia socialiste për të dalë në zgjedhje e vetëme, si që dojnë në 2017-a dhe në 2020-a? Jo, nuk ka një vendim zlurëtarë, sepse... Po do të mërët një të Jemi, jemi shumë largë uh, ditë zgjedhë për të marrë këto vendime, por jemi shumë afer ditë zgjedhë për të organizuar, dhe jo e keni parë, kemi një vitë që punojmë kudo në Shqipëri për të organizuar strukturat tona, për të kontaktuar qytetarët, për të kontaktuar votuesit tan, votuesit e mesëm pra ata të lëkundur, siç e thonë, por natyrisht edhe për t'ju ofruar një ofertë edhe votuesve të djatë, të cilët s'mund të rrinë rrugëve, por pse jo të zgjedhin reformat e Ediravës për të ndihmuar Shqipërinë. Pra, edhe... ju spërjashtoni aleancën paranzidhore. Ne nuk kemi atë një vendim, ne nuk kemi... jo, unë mendoj që ne i qëndrojmë parimit, që alianca me qytetarët është alianca më e forë që të partia së duhet të ketë. Pastaj, në, se si do të formatojme në zgjede të arshme, kjo është një debat që ka akoma shumë ka për të bërë, nërkoj që ne vlerësojmë dhe gjykojmë, që puna me njerëzit është ajo më e rëndësishme që duhet zhvilluar. Dhe ndërkohë ju bëj të një pyetje të fundit sepse jemi në fund të minutazhit. Atëherë si mund të bëni sa pyetje të Jo, se jemi në fund të minutazhit të emisionit, se me kanë se do bëja edhe unë sa pyetje të tjera, por mbeten për një intervistë tjetër sepse zgjedhjet janë përpara dhe do kemi edhe shumë paqartë si të pa, tjera për të sqaruar. Ju jeni i sigurt apo shprehni i sigurt për një fitore të zgjedhjeve të Partisë Socialiste në 2025? En, pak më parë nuk kemi asnjë problem për të fituar 2025-ën. Por a ka një objektiv Partia Socialiste se sa mandate do të marrë kërkon një shumicë të cilësuar apo do ruaj këtë që ka? Ja, Me këtë pyetje, që... sepse zoti Rama ka thënë që po po doja të marri 27 deputet si oh. në të shtatën, kështu që ju synoni të partia... një qëpërlar. Edi Rama ka thënë partijet socialiste lisë të marrë fitore spektakulare. Spektakulare do të thotë një fitore e cila vjenë si përgjigje e atyre që kemi bërë në të njerëzit. Pra, ne do të cëndojmë që të kemi një përgjigje shumë pozitive nga veri unë spektakulare dhe shumë pozitivë. Në bitë të djetë e kantër deputet? Do dhe të thotë nuk ka rëndësi fare në por Po nuk ka rëndësi, nuk, nuk ka asë një vlerë. Dhe këto shqifrat që thoni ju, nuk janë shqifrat që i kërkom partijet e socialistët. A i synon partijet e Socialit. Po pra, partijet e socialistët të shimë do s'ketë synimet e veda në gare në arqë elektorale, në bazë vlerësimit që dhe bëjkë, dhe të një jemi në proces vlerësimit situatës në gjithë të rene. Dhe do flasim dhe zbashku, në bazë si të marim rezultate para nga vlerësimi i sistemi të të organizimit, pa dëshim, edhe do vëjmë objektiva shumë të forta sa të që kemë pas në 2021. Por shifra në vetë nuk ka vlerën e nevojshme për pasur ka i që diskutim. E dira nuk ta ne do marim vota për ta mundur. Spektakulare të do të thosë? Spektakulare ja o thash. Jo, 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 e keni shumë nga mëndjes, por e keni gabim. Spektakulare është përgjigja e njerëzër që të spektakulare, dërsa 7-4, 8-4 diskutim që mbajnë debatët televizive, por nuk është... Por se përket në demokratike. Partijet demokratike ose opozita ka pasur frim më të fort në base në 97-ën së sa sot. Ama pëdëja si struktur tani dhe si politikë bërë është shumë herë më poshë së sa dhe në 97-ën. Sot pëdëja nuk ka një zë që t'jave një mendimë përdoja nuk ka një qëndrim për asë një qështë, përdoja nuk ka asë një propozim se si e bëjnë më mirë këtë punë edhe këtë dhe këtë qeverisë, përdoja sot nuk ka një strukturë organizative të mirë pranuar nga të gjithë. Pra, kjo e bënë përdojnë më dobet se dhe 97. Me gjitha për të të mbyllja po. me pësën dhe jo me pëdën, me qënë skimit e pësën. Po, me qënë fydët për në theshtatën, pra. Dhe rënja e përqyë shmërisë së kryminisit e raman si qdoli nga një sondajë i fundit, nuk e... nuk ju vë juve në dyshim se mandati 4 edhe mund të diskutohet? Nuk e kam parë sondajën që në një e Në 10 zjetë e fundit i raman e ka fituar të dhjeta, do fitoj dhe këtë të, -të. një më dhjetan. një lider e cili ka strukturuar këto parti për qëndë një parti fitusën edhe në është një lider cilin qytetarët e votojnë dhe vazhdojnë tjetë pa dëshim më i pëlqyri në rankim me të gjithë figurët e tjera politike në vëndin tonë. Nuk e njofë sondajnë që referojnë, di rezultatet gjedhore që janë gjithmonë në rritje dhe në përgjitët për të suajtë më pashme, do të tjenë më në rritje se dhe në 2021 pa dëshim fitorja e Parti Socialiste në ndretimin e deramës, në garë në arshme elektorale. Zotë i Plotë, jemi falenore shumë për intervjisen. Për e mderit, jo. Së bashku do të shemi për premë të në arshme. Natë në mirë.